Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wa salatu ala Rasulillah, në emër të Allahut më shiruësit, më shibërësit. Të ndëruar telespektator, të ndëruar gjithë që po në ndishtin për momenti, me leonit që për të shëndes gjithëve me salam alikum wa rahmetullahi wa rakatu, pra pa që më shirat begati të Allah që ufshin bi gjithë ju, inshallah. Shqyzoj rastin që fillim në ishtë gjithë adhurimet, ibadetet dhe agjerimit që e bëjmë në këtë muaj të bekuar, Allah i madhrishëm, inshallah, e pranën. E... Do, do të do të mundohem të them disa fjalë për temën që keni zgjedhur dhe që e keni ofruar që më të vërtet është më se nevojshme. Edhe për besimtarët muslimanë për si në përgjithësi në botë dhe për ne shqiptarë këtu në veçantë. Feja islame ndoshta për dallim edhe nga fet, po edhe nga ideologji të tjera, bazën e ka apo ndërtimin, plotësimin e vetë bën në tri fusha apo në tri rrafshe, duke filluar e para ka të bëjë me bindjen, besimin, e dyta me mendimin dhe e treta me veprimin. Dhe pikërisht ne mbështetemi në fjalët e Allahut të, Allah të Madhërisëm, në Kur'an dhe në thënjet e Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem. Dhe këtu e kemi bazën mbi cilën pastaj gjithçka ndërtohet. Pra kjo është bindja, besimi apo imani. Pastaj kalojmë në fazën e dytë, e cila ka të bëjë me mendimin. E ta shtu në mendim mund të dallojnë njerëzit njërin nga tjetri, apo ndoshta edhe këtu i tregojmë vlerat tona, orientimin tonë dhe treta pastaj ka të bëjë me veprimin, ka të bëjë me aksionin. Ndoshta kjo edhe na ndallon nga filozofitë të ndryshme, sepse në filozofi fillimisht ekziston mendimi dhe më pastaj bindja. Me anë të menduarit mundo mundohen që të arrijnë deri tek bindja, ku ndoshta dikush arrin, po ndoshta dikush edhe devion tërësisht. Në çështjen e mendimit, ndoshta pikërisht edhe besimtarët dallojnë njërin nga tjetrin, dhe kjo është pasuria e jonë. Dhe ajo që është më mëse e rëndësishme të, të ndalim këtu me, me dy tre fjalë, është që e tret, apo e veprimit, aksionit. Pikrish muaj Ramazanit është një muaj i këtilë, një muaj i veprimit. Krasa saj që luan një rol të rëndësishme edhe në që shë në mendimit, mirë po të këveprimi është definitivisht diçka, dhe më thonë që dalon nga gjitha muajt tjerë. Nëse logarisi muajnë e Ramazanit si muaj të kadrit, si muaj të Kur'anit, si muaj të ikres, si muaj të ledzimit, atërë në shumë e qartë që ne si besimtar musliman dhe ne si shqiptar në veçanti, të kuptojmë që dhe të vedisohemi se civilizimet të ndërtuan në bastë të ikres, në bastë të ledzimit dhe sudimit, muaj Ramazanit në përgjësi, dhe feja islamen në përgjësi, euh, duhet të daloj nga jo që të del nga muaj i varezave, në muaj të bibliotekave, nga muaj i të vdekurve në muaj të gjallëve, pa nuk ishte i këtilë dhe profeti Muhammed, sallallahu alie vësallem, i cili e, kur filloj shpaljen në meke kishte vetëm 15 jetë pre atyre që dini shkrim dhe ledzim. Mirë po duke ma parasysh ikren e Allahot të madrishëm arriti që e, në shkollën sufe të, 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 të boj rrëdhvetes diku rrëdh 700 zënës ka fundi jetës e ti. Pra, Ndoshta kuptimi i kësaj dhe pse ka pasur ndoshta sulme të mëdha, mirë po me shumë kujdes është mbrojtur nga ana e gjeneratës së parë, nga ana e sahabëve, tabiineve dhe e ehli më vonë dhe dietarëve bashkohor, që këtë tresh ta mbrojnë pra çeshin e besimit, mendimit dhe veprimit. Dhe jo kjo pjesa e fundit e veprimit të largohet tërësisht nga përditshmëria, nga përditshmëria jonë. nëse pak e analizojmë historinë tonë si besimtarë si musliman, Përëndimi më herët të mësoni gjuhë në arabe, e dini arsia cila ishte, që të ledzojnë Gazalijun, që të ledzojnë Farabijun, që të ledzojnë Ibn Rushtin, që të ledzojnë mendimtarët të mëdhej. Në korat e tyre, poetet më të mëdhej ishin musliman, letrarë më të mëdhej ishin musliman, shkenstarë më të mëdhej ishin musliman, a thua valë pse, sepse ata e kuptuan ikrën, e kuptuan do më thënjën dhe vlerën e ikrës. Dhe ndoshta për momentin jemi në një pozicion tamam të kundërt nga ajo që ka qenë më herët. Ne tani jemi të detyruar të mësojmë një gjuhë të huaj, perëndimore, për të kuptuar uh, shkencën aktuale apo modernizmin apo teknologjin e, e, e kështu me radhë. Pra, ne si besimtar në këtë muaj e kemi për obligim të vetëdijsohemi dhe të rikthehemi sërish të qenurit umet i ikrës apo umet i leximit. Pika tjetër që dua shumë shkurt për të t'treguar është çështja se Ramazani është një muaj jo i individualizmit, por i kolektivizmit, sepse në Ramazan njëri u kalon nga jo individuale në atë kolektive, në Ramazan edhe taravin e, e falë në mënyrë kolektive, edhe ligjeratat i, i ndëgjojmë një në mënyrë kolektive, a nuk është emri bil maruf, urdhërimi për të mirë, diçka kolektive, Allah i më dheshëm kratë përgjecis personale në obligojë dhe me përgjecin dhe tjereve, dhe në tha që të urdhërim për të mirë dhe të ndalëm nga e keqja, Po në Ramazan a nuk e kemi edhe sadakatul fitrin edhe zeqatin? cilët neve na te kalojnë nga të qenurit egoist për të bërë altruist, nga jo e, të menduar e vetëm për vetën, nga izolimi, nga vetë mbyllja për të qenë në shërbim të tjereve. Ndo është një nga krizat momentale që e përjetojmë nisi, nisi besimtarë dhe shpesoj që mërëdhe muajtë të Ramazani të te kalojmë, do të shumë shkurt pra vetëm dy qeshe do të përmendi. E para është e që në të kohëra moderne, shumë prej besimtarëve kur i thua që të mësoj diçka apo të hulumtoj diçka apo të studioj diçka, më njëherë ndalë dhe pyet, a është në Kur'an dhe në Sunet? Nëse nuk është, atëre nuk ja vlen. Dhe pikërisht kjo është ajo e cila na pengon që ne mos të rikthejmë atë respekt që e kemi pas e, më herët. Kjo është puna e parë dhe e dyta Ne ndoshta në këtë kohë moderne, çdo kush mundohet me që të kryejë një shkollim, të zënë një vend pune, të bëj një shtëpi të mirë, të ketë një rrok të bukur, e të fal namazin e pastaj edhe të agjëroj dhe thot u kry. Pra sikur angazhohemi për një komoditet, për një xhenet, më thojza, në këtë botë dhe duke mos angazhuar ndoshta at shumë edhe për xhenetin e botës së ardhshme. Xheneti i botës së ardhshme arrihet duke u angazhuar për këtë botë, sikur nuk do të vdesësh asnjëherë, mirëpo për të përgatitur për botën e tjetër, sikur do të vdesësh nesër. Andaj, në këtë muaj të vetëdijësimit, nduk shaporositën veçanti i gjeneratat e reja. Një, bingjene kemi në regullë, besimi, imani. Dë, mendimin, kujdes në mendimet në që do të orientojnë e vetën tu e sepse kjo u angrit vlerën njëve të kalaj, më dhëshmet në mesin e njëzve. Dhe tre, aksion. Eja një të hymë në aksion, të hymë në veprim. Eja një të prodhojmë gazalit e ri, e buanifet e ri, shafit e ri, bëndrushtit e ri, djetarët e ri, shkenstarët e ri, e janë i sepse koha është e muslimanve, Ramazani është muaj i kres dhe i studimit, kjo është e para, dhe dyta e janë i që të ngrim, ju vetën vetën ton, po të ngrim edhe shëqerinë për gjithsi. Kjo është muaj i vedisimit, kjo është muaj i Ramazanit dhe shpresoj që e, ne si besimtarë musliman do të këthjelemi dhe të kuptojmë që ne jemi umeti i ikrasë. بركوديسين و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته